Përshëndetje, ja tash po fillojmë videon e dytë në kanalin e YouTube-it Tirana Lasman. Jemi në qytetin e Fierit dhe po shkojmë drejt pikës karikimit, kur që të karikojmë makinën për të nisur në qytetin e Vlorës. Ja do të tregojmë, të pyesim Florianin në lidhje me projektin që ka me Fierin dhe çfarë po bëhet me Fierin dhe si mendojnë që do bëhet Fieri. Ose çfarë koncepti ka kompania ose projekti, më fal. Atëherë nga pikpamja teknologjike desha që të theksoj që duke qenë se gjatësia e një karikimi me makinat normalisht shkon nga 100 deri 105 km për modelet e vjetra, ne menduam që qyteti i Fierit jetë qyteti i dytë nga po themi nga qytetet të cilat duhet elektrifikohen, pasi është dhe një nga qytetet kryesore, me duhet të dimë që në nga qyteti i Fierit për Tiranë lëvizin gati 10.000 veta ditë për ditë. Po, ja, këtu jemi në hyrje të Fierit. Po. Dhe ne që ata që na dëgjojnë nga Tirana do të kenë më shumë qejf Vlorën praktikisht, sepse i pëlqen Vlora, ka të jep atë sensin e lirisë, Dërmiu, Imara, Jala, më thash gjithë këto gjërat, por në fakt nga pikpamja teknologjike e transportit, Fieri është qyteti më i madh mbas Tiranës, pavarësisht se shumë do të mendojnë se Durrësi, nga fluksi nga transporti, Fieri është qyteti më i madh. Domethënë nga numri i makinave, nga studimet tona ne kemi vënë re që Durrësi ka më shumë makina, por në Fier praktikisht do të kuptojmë që gjithë makinat nga Gjirokastra, Tepelena, Jugu, Përmeti është pikë kyçe e trafikut, dhe me pikën kyçe të trafikut nuk kuptojmë vetëm makinat që qarkullojnë, por pasagerët. Praktikisht ne kemi me pasagerët, sepse projekti ka të bëjë me elektrifikimin e transportit. Dhe ajo që mungon Shqipërisë, ajo që mungon. Troç fare. Po. Nëse përveç kësaj edhe Fieri ka marrë një ndryshim drastik, po ta shikoni dhe në pamje tash. Fieri ka bërë një ndryshim komplet. Sigurisht, fasada, infrastrukturë. Po, dhe mendoni që këtu për shembull sistemi taksive nuk ekziston fare, edhe në momenti që këtu masën në orën 9 këtu mbyllet gjithçka thonë. Ne do vendosim dhe konceptin 24 orë të shërbimit taksi në Fier. Kjo është shumë e rëndësishme. Juve në Tiranë Lasmaj do marrë dhe përsipër një sej taksi me taksi elektrike për mbrojtjen e ambientit dhe për qytetin e Fierit. Po, patjetër. Ka filluar tashmë projekti, janë 3 makina test. Një nga këto makina është ajo të cilën ne po flasim tash. Dhe pas disa po të themi disa vonesave tekniko-ligjore që patëm për çështjen e licencave, që të cilat u zgjidhen tash me ndihmën e drejtorisë transport, drejtorisë përgjithshme e shërbimit transportit në Shqipëri. Dhe kaq mund të them për Fierin, shpresoj që kjo verë po atëherë keni instaluar dhe pjesën e karikimit në Fier, ëh? Domethënë njerëzit nga Tirana dhe nga Fieri mund të kenë një momentin që po flasim ka dhe shërbim taksi në Fier me makina elektrike, por për faktin se ajo është test tash, është vetëm. Këtë po e themi për publikun që nuk e di, domethënë. Po. Dhe mendojmë që Fieri do jetë një nga pikat kyçe dhe do jetë qyteti i parë që do ketë karikimin më të shpejtë se sa Tirana. Kjo është fantastike, sepse ne duam të kapim lëvizjen e Jugut, duhet që këtë vit duhet ne ta duhet të jetë çështje mbyllur, dhe kështu që për këtë arsye do na duhet pik 6 minutë ose 10 minutë në Fier. Imagjinoni që do niseni nga Tirana, do ndaloni në Fier për 10 minuta dhe do vazhdoni udhëtimin tuaj deri në Sarandë. Me çfarë do lloj modeli makine elektrike, qofshin këto Golf apo Hyundai, Nissan, çfarë do që të ketë Tesla, çdo gjë. Okej. Pse është bukur këtu? Po, bukur. Atje vjen qendër. Qendra është më e bukur. Qendri. Këtu? Po. Drejt qendrës dash këtu. Okej, në rregull. Tash qendra është një çik rëmuj tash që po flasim ne, sepse pa punohet aty. Po deri në verë besoj do jetë ajo që pritet. Këtu kemi edhe një konkurrentin tonë shërbim taksi. Këto kanë filluar me taksi nafta. 10 makina me benzin gaz, me benzin gaz. Me gaz. Domethënë dotin e kanë. Po, tash është lebër të dëshiruar se është shumë e mirë. Mi fjalë është një nga shërbimet më të mira për momentin që flasim në. Domethënë ka kërkesë. Po sigurisht Fieri është një nga thjesht nuk kanë mundësi që ti nuk ka gëzuar drejtën e ofrimit të shërbimit, po në fakt Fieri është një qytet që ka nevojë shumë Po, kjo është Hyundai Elantra 1.6 benzine me impiant gazi.
Që gjithsesi prapë shumë më e mirë se sa Mercedeset në cilët afrohet shërbimi këtu. Kjo është qendra që. Kjo është qendra tash që është në konstruksion. Çik shurrezja këtu. Pirezja e saj. Diell, Dio. s'ka gjë. Çfarë mund të themi një gjë tjetër për Fierin? Tjetër për Fierin, unë mendoj që këtu do rritet cilësia, domethënë në shërbimit, në kuptimin që do vjen do bëhet me ky shërbim që është komplet transporti i elektrik, domethënë ekologjik, që mbështetet edhe nga Bashkimi Evropian, kupton? Do jetë qyteti i parë që do përdorë teknologjinë e smartphone-it, domethënë ne do bëjmë me Po, pas Tiranës është një nga qytetet e para që do digitalizohet shërbimi. Digitalizohet shërbimi. Po. Kupton që njerëzit mos të marrin telefon kështu nëpërmjet një klik mund ta thrasin taksin te shtëpia dhe çfarë do lloj shërbimi tjetër avash avash. Po. I ka gjithë potencialin Fieri, për këtë se ka një fluks shumë të madh njerëz që qarkullojnë. Po, pas trafik. Po. Rregullojnë gjithën të, ha? Ç'e po lumi është? Po, aty është lumi. Ah, shi ka ndryshuar. Ndryshoi komplet koncepti i qytetit. Po to hekurat që kanë vënë vjetra, është ura vjetra. Ura vjetra ose shihen nga këto nga ndërtimet pale. Okej. Të kisha mba. S'ka pas ekzistuar fare. Të e lara më të globin, Për pëlqeka. Është. E jam zonas. Se këtu rezistë socialistët kanë qenë Fjera Dini, është bukur Fieri, ha? Po. Ka të ardhme. Këtë është delgjirë këtë është. Shëgu. Jo, ka pasakje më. Kjo është dhe një nga parket e taksive në Fier. Po ta shikonin mbi zotron Mercedesi. Dhe me thënë, mbi 3200 parts për milion për 100 kilometra. E kuptoni vetë, si që të sot. Ka një qësi karbonit shumë madhe, Po, është ndoti shumë madhe. Ato makinat janë mbi 20 vjet vjetra, se nuk është se janë makina. Po, tregu këtu në Fier mbi 10 vjetësh gjithkohës. Ka kështu një përqindje të vogël shtrenësie, por edhe është shtrenësia është ekstreme se. Në gjithë Tiranë ato piratët që më pratin. Ka dhe kështu pasaj me xhamatzi kështu gjërash. Po ka dalë shumë bukur Fieri me to pallate shumë interesante para. Edhe mendoj që do jetë një nga investimet më interesante që ka bërë kompania dhe projekti Tirana Last Mile. Po, për sa i përket infrastrukturës dhe Po është shërbimeve e preta, kullat këtu për shembull po të vjen anash gjëra të gjën fantastike se neve kemi distanca shumë të shkurtra dhe është gjunav që neve gjithë Shqipëria të maj makina elektrike. Mos maj makina elektrike. Të mbaj makina elektrike, Po. po them kuptimin që të investojnë në makinat elektrike, firmat, gjërat, kupton çdo njëri. Pse se janë distanca shumë të shkurtra dhe di ulet 80% ulja e ndotjes. Po, ndotja 8%. 8% dhe ngrohet xhepi i gjithë shqiptarëve, kursimi i njerëzve që do jetë mbi 300%. Po. Apo jo? Është e vërtet kjo? Është e vërtet, ato Të janë gjë që ne po vëmë kursime se ato lekët i japin fëmijës, ikin me shkollë në Londër. Po. Ai shumë lekë argjend. Dhe unë e kam pasur herë Londër me qenë dhondër në Londër. Po pra.